Do të shkojmë në një lidhje direkte me gazetarin ton, Ardit Hoxha. Ardit, të përshëndes. Përse opozita nuk ka pranuar të bëhet pjesë e Komisionit për Dezinformimin? Ka ngërkuar kon fakt përfaqësuesit e opozitës në konferencën e kryetarëve, si zoti Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar, por edhe zoti Agron Gjekmarkaj në pozitën e nën kryetarit të kuvendit, duke theksuar se duke qenë se bëhet fjalë për një çështje deri diku sensitive, pasi në mes është edhe liria shprejes dhe liria e medias, kanë bërë apel që të ketë më tepër kohë për një proces konsultimi, qoftë kjo me aktorë të tjerë të shoqërisë ku përfshihen organizatat e medias apo edhe organizatat e shoqërisë civile, kështu që duke u mbështetur në, po themi, në këto dy kërkesa për të pasur më tepër kohë dhe më tepër transparencë për gjithë procesin e ngritjes së këtij komisioni të posaçëm, nuk e kanë dhënë votën pro ditën e sotme në konferencën e kryetarëve, duke bërë që vendimi në konferencë të merret vetëm me votat e socialistëve, të cilët gjithsesi kanë shumicën në këtë organ të kuvendit dhe aq kam mjaftuar që të avancoj procedura për ngritjen e këtij komisioni të posaçëm që do të jetë në funksion për 12 muaj, pra duke nisur që nga prilli i këtij viti deri në prillin e vitit të ardhshëm, ku pak a shumë pritet të jetë edhe data apo po themi periudha zgjedhore planifikuar për zgjedhjet e rregullta të përgjithshme. Gjithashtu do doja të theksoja edhe qëndrimin që ka mbajtur pjesa tjetër e opozitës e përfaqësuar nga zonja Flutura Acka, si kryetare e Komisionit të Medias, ka qenë pjesëmarrëse në këtë konferencë të kryetarëve, e cila ka theksuar ose më saktë ka kërkuar që për të pasur më tepër transparencë apo ndoshta për të rritur besimin tek opozita se një komision i tillë nuk do të përdoret për të dëmtuar fjalën e lirë dhe për të cënuar mediat, të ketë një bashkëdrejtim të komisionit, pra përfaqësim i barabartë si nga pjesa e majorancës ashtu dhe nga opozita. Ledio? Ardit, cilat kanë qenë arsyet e dështimit të mbledhjes së radhës të komisionit hetimor për koncesionet në shëndetësi? Në fakt, ka qenë ditën e djeshme kur është mbajtur mbledhja dytë e këtij komisioni hetimor që drejtohet nga zonja Albana Vokshi, ka pasur debate dhe tensione deri diku të forta mes saj dhe nën kryetarit zotit Plare Ndreca, por në përgjithësi mes të dyja grupeve ka qenë një komision që në fakt të dyja mbledhjet i parë ka zhvilluar në një klim tensioni dhe përplasje. Gjatë ditës së djeshme zonja Albana Vokshi në mbyllje të komisionit ka kërkuar nga antarët e tjerë komisionit që të zhvillohet mbledhja radhës ditën e sotme, por sipas pretendimeve që kanë mbajtur përfaqësuesit e Partisë Socialiste dhe më konkretisht këtu zoti Plaren Ndreca, nuk është arritur dakordësia mes antarëve të komisionit për ta zhvilluar ditën e sotme këtë mbledhje të komisionit dhe konkluzioni, rezultati është ai që pam ditën e sotme, ku në mbledhjen e nisur nga zonja Albana Vokshi nuk u arrit që të plotësojë kuorumin e nevojshëm pasi deputetët me majorancë socialiste nuk morën pjesë në mbledhje, kështu që u detyruan që mbledhja të anullohej dhe të vendosej për të mbajtur në një moment të dytë, por që ende e pacaktuar se kur do të jetë, po themi, mbledhja radhës së këtij komisioni hetimor, që është një nga dy komisionet që opozita arriti të marrë në parlament, përveç ti është ngritur edhe është konstituar ditën e djeshme dhe komisioni hetimor për sistemin Teams dhe të dhënat personale në drejtimin e zotit Ervin Saljani. Çfarë ka vendosur grupi i Partisë Demokratike? A do ta votojë nesër opozita amnistin? Janë disa amendime që grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka miratuar në mbledhjen e ditës sotme, të përfunduar pak minuta përpara se të niste konferencën e tij zoti Gazmend Bardhi, dhe nëse këto amendime do të pranohen, zoti Bardhi deklaroi se opozita do të ketë vullnetin dhe qasjen për ta votuar amnistin penale. Në, po themi, ato
amendime që opozita ka bërë deri në këto momente për amnistin penale që pritet të shqyrtohet ose të hyjë në rendin e ditës në seancën e ditës së nesërme kërkon që të lirohen protestuesit që kanë dalë në mbështetjet e opozitës në tubimet gjatë viteve 2018, 2019, 2020 e më pas dhe gjithashtu kërkon që të mos përfitojnë nga amnistia penale të gjithë ata persona që janë të dënuar nga gjukata kundër krimit të organizuar dhe korupcionit. Pra, gjukat e juridikcionit të posaçëm që shqyrton çështjet të cilat depozitohen nga prokuroria e posaçme SPAK. Ardit, falenderoj për informacionin për cilën